Mirë më gjësë, përshëndetje e gjithë të leshikuesve nga unë Andi gjiu, mirë vini në transmitin të drejt për drejt në report televizion, mirë vini dhe më gjësë në sotëm në emisionin shtybi ditës dhe ju. Në dhemi së bashku, fillemish do të një me ti dhe resort gazetave për sot, jemi dit e einte, da dhe shënon 17 qërëshorë për vitin 2021, edhe në pas dhe të kemi mundë që të komunikojmë së bashkë, se të konë edhe hapsirës të telefonatëve. E njësime ka gazetën panorama pasqyri në shtypit, në pas edhe gjithat përdiqme të tira të mbritura në redaksi për se përket numërit të ditës e sot me logaritja shtesa e pensionit sindikojnë vitet e punës. Skema e ISSH-s, pra skema institutit o sigurimeve shëqyrore, për shtesën dheri në 6% të pensionit mujor, së ndikojnë vitet e punës dhe qëfar duhet të bëjnë pensionistët për të përfiduar kusht mos njohja e disa kontributeve. Indegrimi, edhe Holanda bindet për negociatet, bashkim e Europian e rihap kufit pas Covid si do të dotojnë shqiptaret. Parlamenti Hollanda, sapë dritën një shile pas veto së kunder, lehtësojnë kushtet për të udhëtuar në vendet antare të bashkimit e Europian. Këllojmë në të tjera zhvillime. Pakti me partizanve dhe balit, Pascal Milo zbulon darkën sekrete të enverit me safet butkën në 23-shin i japë se u fshehë. Studiosis bulon dhe akimin e dy armijgjve, pse në Verhoxha njësit sulmoj balin pas ndërhyrje së titos për shkak të tezës së Shqipëris etnike. E rezonin fashe 18-19 këtë zhvillim. Vizita, Edi Rama i shkon në shtupirë Sarkozis, një mik special me të cilin këshillohem dokumentet për nësimi mësuesve një java fatë për të aplikuarë. Opozita pas zgjedhje së kryetarit partijet e mgretike njës analizën dhe ndryshimin në struktura. Kushtë duesja betej deri në mesnat, dhjetor debat për shembje në teatrit. Edhe së fundit të jemi me opinionet dhe analizët e ditës së sotme, nga blendi ka si u keni unë si lezoni, dy lajmet mira nga pëdëja. Frano Kulli shkruan aksident në autostratën në autostratën e opozicionit. Edhe opinioni fundit në numërë në sotën vjen nga pajtim lutaj, deputeti dhe kazanët e plehrave. Ishte e gjithë shkanë nga zetën panorama, për ishtë gjithë zhvillimet dhe materialet e pasiruare në numërë në kësejtë e inteje. Kalojmë me gazetën tema. Në fotu në rësorit gazetës tema është Kryeministri Rama, Shqipëri si hapet rruga për në bashkimin e Europian. Pas shumë kundër shtive, Holanda më në fund thotë po. Detajet në Bruxelles propozohet sankcionimi i të akuzuarve për korupcion. Komisioni Europian sëron që do të ndodhë me të shpalurit non grata në shtetet e bashkorat Amerikës. Shembuli që rëzon kauzën e dekriminalizimit partijës demokratike, gëzimi i diot dhe qeshe ojërt o bashit dhe një thumbë për bashën. Fjale e panjohurën vërogjës e qërem qabej nuk ishte me ne, por a i nuk bëri krime dhe se mori baltën e atë dhejot në thundrët e këpuzve si koliqi. Rubrika dosiera po histori në faqet 10-11 si gjithë do ditë në gazetën tema. Berisha sfidon bashën dhe shtetët bashkurat Amerikës, edhe sikur 110 të mbetin në partin demokratike unë jam aty. Rubrike për diqme antena brëndë familjes, bilushi i metës zbulon skemën e doktorit për mbështetje nga shëba. Dëshmi e klevis alës, ta loqela, vrau vëlezrit haqia, pas shërit për lekët e rinasit. Në brëndësi, do të shojmë opinionet dhe analizet e ditës, sot me 4 shkrimet, 4 shëndrimet që pasyrohen si gjdo ditë. Imi së parë, me dhe se që farë shkruen frok qupi, sulmet e përëndimit mbi fajkojnët e Shqipërisë. Jo, nuk ka lidhje me Berishën, thëritën i idhtarët në muzgu në një ditë më parë, data 9, ishte dhënë vendimi gjyshor që dënën të e përjetë në Burg Kasapin e Bosnjës Mladic, ndër të tjera, trok qupi shkruan. Edhe këtë e quajten jo koicidens në datën 9 qërëshor, kur u lëshua urdri e ekzekutivi presidentit Biden, ajo është e njëta datë kur 22 vjetë në parë diktatorin Milosevi i Balkanit ju dorzua Amerikës. Shkrimi radhës nga Ben Andoni, si basha do tjetë i pari që lëshojë Berishën. Ben Andoni ndërë të tjera shkruan, nuk është vonë që a i të fitoj dhe me këtë humbje jo të vogël për historinë e pëdës, që pas këtaj të kryoj historinë e ti. Atë vrasje e berishës në fakt do tjetë thjesht shmangje të sinike për të fituar atë që a i nuk e morit do të me staturën e vetë. Një tjetër shkrim nga Andi Bushati, që botohet ditën e sot me në gazetën tema, Lulli si miniatur e Ramës, kjo është shkrymin nga Andi Bushati, që shkruan shkryuan Basha nuk pati as këtë kujdes minimal për të mos i konsumuar dy më katët në gjashme në të njëtë në ko. A i vuri veton për afrimin e zgjedhjeve nga koriku në qershor, për të ambyllur sa më shpejt logarithënjen për sjeljen e ti 4 vjeqare në opozit duke ngritur edhe njëherë dyshimet e të gjithë i të teorive konspirative, analizon Andi Bushati, se a i ka një pak të fshet me ramën për të mbuluar mëkatet e më dhatë pushtetit. Opinionin fundit nga Miro Baze, tani që ëndra e ilirmetës metës po bëhet realitet, pra tani që ëndra e ilir po bëhet realitet. Tani, nëse ne duhet t'ja falim ati gjithë marëzit që ka bërë para zgjedhjeve duke shtyrë Shqiprin drejt luftës sivile, qka është pasiruar dhe në vëzhgjimit e ndërkomtarve, a i duhet pranoj që negociatat po hapen se u bënë zgjedhje të lira dhe se a i ka humbur. Këtu ishin edhe 4 shkrimet e gazetës tema që ne fokusohim edhe i shojmë gjithë do ditë. Përfundojmë këtë përdiqme, do të si esimutej e vjojmë pasirë në shtypit me gazetën shqiptare. I kemi nga zëtën shqiptare në këto mende, ma në ka të bëjë me integrimin edhe me i vendin parlamentit holandez. Holanda pro e negociatave me Shqiprin progres i mjeftueshëm. Meta tani fokus i tek i kushteve, rama, lajmi mirë, mirë njohje, s'ka kohë për pushim. Singrid Kag, qeveria holandezë është e knaxu që Shqipëria ka bërë përparim me reformat në disa të qështje kyqe dhe në luftën kundër krimit organizuar dhe korupcionit. Në këtë foto kryesore është parlamenti holandezë prej shë ka hapur dridhën një shile për antarësimin e Shqipëris apo për negociatat. Kalim të kopinionit e ditës nga ndryqim kula mund të ledzoni, horizontet e kohës son dhe viteve 30 të shekullit kaluar nga Oert Bülükbashi, arma me fuqishme e opozitës. Ka të bëjë edhe me ligjin e dekriminalizimit që funksionon si sahat, komenton dër të tjera Oert Bülükbashi edhe deputatisë zjedhur i Partijisë Demokratike. E të si më mëtej, rama në shtëpine Sarkozi, mikë special me të cilin këshillohen për sfidat e shqipërisë. Kryeministri me ishë presidentin francez privilegjë, Bashkimi Europian ndërko heq kufizimit odotimit për odotarët nga 8 vende dhe teritore i jashtë bëhes duke përfshirë këtu edhe Shqiprin. Vendimi shërin në ishull i kushton karirën në politikë krye bashkjakut të Malakastrës. Treguesit fiskal pes mujori e realizimi i të ardhurave në 104% taksat nacionale 5.8% mbi planin. Rëfimi i moderatores, rukëtimi anilën, këndi mikë përritjes dhe porte hapur për talentet e reja. Emrat, agjensie e kadastrës 1206 pronarët që duhet paguajnë tokën ishtë të përëndjekurit lista e re me emrat e 4.250 përfituesve. Ministrija Finansave je për tre muaj ko përplotsuar dokumentacionin e kërkuar e ja ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Hetimet dëshmije e klevi salës, talo qela dhe nuredin dumani vran dy vëlezrit pas shërit për lekët e rinasit. Një zhvillim që ka të bëj menjarjet e kronikës. Përfundojmë, përfundojmë edhe gazetën shqiptare. E si më tej, e vijem pasin në shtypit për këtë të jene me gazetën MAPO. Jemi në kranë me gazetën MAPO, integrimi, bje muri fundit i bëjes Holanda, i thot po Shqipërisë vendi antarësh ka qënë gjithmonë skeptik për qelin e negociatave me Shqiprin ka ndryshuar më në fund qëndrim duke në bështetur një integrimin e Shqipris. Më një zedë dy qërëshorë vendoset kuadrin negociues dhe i hapet rruga të rrujezës në dërqe veritare. Krimet e komunizmit, Robert Bishqemi pas përshkatimit të babajt në mohuan të gjithë. Gjyshi për teatrin përfajsuose e qeveris në gjykatën kushtetuese, Godina nuk ka pasur vlerë kulturore. Në momentin që Godina i është transferuar bashkis të Iran, ka i qënë pa funksion publik, presidenti, i është drejtuar gjukatës kushtetuese për akte tipike individuale. Gjykata kushtetuese të mos shkoj në këtë drejtim të rezikshëm. Abuzimet konkurenca hapet jetimi theluar për tregun e karburanteve. Tregjit e karburanteve kanë shënë disa herë objekti jetimit nga autoriteti konkurencës. Në 2012, në kompania Romano Port u gjobit 6.7 milion lek për abuzim me pozitën dominuese. E cime dire shvillimet duke fokusuar të ekonomia stanjacioni, ekonomia nuk rime këmbet pas vitit pandemisë. Të dhenat indirekte të të ardhurave bugjetore për periodën janar maj 2021, të regojnë se aktiviteti ekonomik është në të njëtët nivele me 2019 pavarësisht rritër së shpejt të borgjit publik. Suplement e mapo sport, Euro 2020, Rusia merë fitorin e partë, Turqia në getës ndaj Wellsit. Kompeticionet europiane, skuadrat shqiptare mësojnë kundrështarët. botimi, ku shjemi në Shqiptarët, një liber për se cilin për neshën nga Gjevajr Leshe. O binu ditës nga Plum Nako dhe avokati i popullit rri e vështron. Policia njëfton se pokryen kontrolët e shumëta që në gjune saj herë, në gjune saj herë quen krehje, herë kontrolët befasishtme, dhe që konkretisht ju korespondojnë kontrolëve të shumëtat lokaleve dhe banesave pas një ndalim nga njëri tjetri, me qëllim gjeti në armëve paleje, lëndve narkotike, apo dhe personave në kërkim. Të plotë këtë shkrim e lezoni në faqe në shtatë. Nga leti shamë, ku kene unë si lezoni një koment me titullin të arruaj marësimin nga degenerimi final i dignitetit. Ishtë në këto gjitha zhvillimet faqe pare gazetës MAPO me gjitha detajet dhe titullit kërësor. Vjojë mëtej pas gazetës MAPO e radhës është gazeta dita. Materiali kërësor vjen nga Jorgo Mandili, edhe ne shohim në ekran. Nuk mjafton afton, pra Jorgo shkruan, nuk mjafton Pse shpalja në nën grata nga shtetë e bashkuarët Amerikës për berishën dhe familin e ti, është vetën fillimi i ndëshkimit. U godit miti dhe u lektësuan shpirtra dhe shumicës e shqiptarëve të ndershëm, që duon tjetoj në pache me dashori pa terrorin psikologjik berishjan, pa vrasjet, zhdukin e provave, histerizmat e të tjerë, por të plot në faqet 2 dhe 3 pra shkrymin nuk mi nga Jorgo Mandili. E të si në pjesën fundore të gazetës dita, në brëndësi vendimi Holanda ndryshon që ndrim dritje shile për Shqiprinë. Bashkim Europian e shkufizimet odotimit do për Shqiprinë se i takon COVID-19 pranimet e reja gara në Universitetin e Tiranës kuota dhe pranimit për gjdo fakultet bëhet fjale dhe për maturantët. Drafti, kush është nën grata në shtete bashkuat Amerikës, do të shpalët i tjil edhe nga bashkimi Europianë. Nisma e eurodeputetve interpretohet si përpjekje për të goditur zyrtarët rusë që shëndrojnë nafer Putin dhe ata Bielorus që mbështesin Lukashenkon. Por nëse propozimi miratohet, ajo do të prejke dhe Shqiprin, ku së fundmi Departamenti Amerikani Shtetit shpallin non grata për përfshirjen në afjera koruptive madhore sa liberishën. Përfundojmë, përfundojmë edhe gazetën Dira, në më kësajt e indi, për datën 17 qërëshor. E atë si me gazetën Koha Jon, e jemi në këto mende në ekran gazetën Koha Jon, vjen me një faqosit pak të në faqin e parë disindryshe dhe në sotme, por do të shohim për t'i marë gjitha detajet. Opozita dështoj, e dirama fitoj. Pra, opozita dështoj, e dirama fitoj. Ndërë të tjera, shkruhet Qfar është kjo opozite për qare që pa strategji, pa motiv, pa kurajo, pa force për balje dhe që të rejtë zvarë popullin opozitar me iluzionit kota, se gjoja e dirama i ka ditët e numëruara. Kjo opozit bënd të be e rufe se do të rëzën pushtetin mafios të diramës me gjdo kusht e gjdo mënyrë, por faktet që po dalin për dit në rënqethin pas i pigrisht, kjo opozit ditën fliste kundrë oligarkve dhe koncensioneve, ndërsa natën të akonte pigrisht këta oligark duke ju përmtuar se koncensione do të vazhdojnë, por duan pjesën e tyre si të shëja jepnin rilindjes. Duke e cur mëtej me gazetën koha jonë, Edi Rama nuk do të ishte kryeministrë nëse opozita do të vendosë emrat spikatur kandidatësh për deputet dhe të ishte bashkuar në një listë. Eri Lindje do ishte sot para drejtsis nëse opozita nuk luon dhe pazar natër me Edi Rama dhe me një fondacion të huaj në dërkomtar edhe dy pasajet të tjera se e përket numërë ditës sot me shumë më ndryshe e përse koha Kohajon duhet vazhdoja komat të daljë në tregë, ndërko që ishte në vinë e partë të zjarit kondur mafjes, pushtetit, oligarkis dhe tiranisë, pra besoj të ko opozita se kishte të drejt, por ishte opozita që shiti pushtetin më njës dhe pës e pse duhet të sakrifikoj prap gazeta koha jon, të shkoj të kështë dole të zuës në për Shqipëri, për hirtë të traditës, por edhe se besonte, se mund të kontribuante në rëzimin e një regjimi, ndërko që opozita të popullin opozitar. Edhe së fundmi gazeta koha jon do djetë në treg edhe disa ko, dhe më pas do të lehtësoj barën e halëve të saja, duke kaluar vetën portal online edhe për faktin se nuk beson më të kjo opozit për hirtë qëndrimeve të saja kritikin dhe i qeveris që prej disa ditve i qeveria ka blokuar gjitha logarit bankare të gazetës vetëm se nuk ka paguar disa detyrimet të atimore, pavarësisht se ishim në kohë pandemie. Ne i kërkuam një ndim në formë deklarate publike e partive të opozitës për të denoncuar këtë akt të pashembul të qeveris ndaj kohajon, por opozita nuk foli dhe asë nuk tha një fjal në mbrojtjet gazetës Pra, fjallës e lirë, e pse duhet gazeta të mbroj këtë opozit. Ky është pra edhe një qëndrim redaksional me disa detajsh vjen faqen e parë, opozit dhe dështoj, edhi rama fitoj. Ishte gjithë shkangazet në koha jonë, ka dhe tira zhvillime në brëndësi pra për qështët kërësori që kene unësit i lezone. Kalojmë së fundujte kë panorama sport me zhvillimet sportive, me shumë interes për tjetër me... Ndeshjet, sfidat e kaminatit e Europian me Italin që bët skuadre pare kualifikuar mëtej në fazën e një të teta. Vërdo të kemi në ekran në gazetën Panorama Sport të plot për të partë gjitha zhvillimet. Italia një mrekuli. Të kaltrit kualifikojnë në një të teta, asfaltojnë edhe zvizrën e shqiptarve me triplet. Analiza taktike, mbrojtja me tre fatale për Gjermanët, Franca shembul sakrifica. Sfida me Austrin dënojtë sëllmurë si Arnautovic Debur, Holanda strembet as nga 30 gradë. Notat për Europianin, gjele dhe dzurët meritojnë notën në 7.5. Spanj, kapiteni Ramos, lërgohet pas 16 viteve nga Reali Madridit. Anglia, Kane, pranoj edhe stolin, por premtoj gol nga mesi i fushës. Danimarka sfidon Lukaku, njeri tifo nga dritarja e spitalit. Shojmë në foton kryesore është festimi futbolistëve të italjes pas një prej goleve të shnuar gjëtë ditës të djeshme. Shojmë pak rezultate dhe kalendarin për sotë. Grupi A, ditën e djeshme, Italia-Zvicër 3-0, Turqi-Wells 0-2, Italia kualifikohet në fazën e një të tetave së që theksuam, Finland-Rusi 0-1, sot luëndeshjet, Danimark-Belgjik, në orën 18.00, edhe për grupin së, Ukrajin-Macedoni-Veriot në orën 15.00, për në orën 3 dhe Holanda-Austri në mbrëmjë në orën 21.00. Eci me futbolin në vend, firmosë Marku Partizani Gol Tiranës. Demat fitojnë garen me bërë blut për mes fushorin e vlasnis. Blut dinamo e shkëmbit priten Isaevski, Hakaj dhe Shehi. Basketbol historike e të uda kampione pas 66 vitesh. Sezoni 2021-2022, Premier Liga gati zbardhet kalendari. Ishte gjithë shka edhe në panorama sport dhe kjo ishte gjithë pasirë shtypit për ditën e sot me numër kësajte indhe për datën 17 qërë të vitit 2021.